Do doja të pyesja pak zotin Korreshi. Kaloj pak te zoti Korreshi, po. Po. Pra nuk i dihet se çfarë do të ndodh, kush do të jenë figurat e reja, të cilat do të dalin pa, të cilat nuk do të kenë ngarkesën e Berishës dhe nuk do të jenë të varur nga Berisha. Zoti Korreshi. Patyshim, da vijmë mbi. Bisedë. Besoj e dëgjuat zotin Nesturi. Ju e kishit, e mbanit veshur dje bluzën Free Berisha dhe nëse jo pse? Në të thënë drejtën, nuk është se se mbajtë dje, se mbajtë asë një herë. Nuk është. Po nuk besë se është në buzë dhe nuk jam roli ju në zotë Berisha. Ose në vërtet në dajmë mendimin ndryshë në bjesë dhe pjesë e diskursit të ishte dhe bashkimin diversitet. Në dhe në perceptimi im është ndryshën, në dhe nuk duhet komentoj shumë, po ju e dini që ndrimi tim tashmë për shkakën, që është ndryshën nga tjere, për edhe pjesërisht kritikoj që ndrimet, ose vetë mënyra se si është regullu kodi procedurës penale, tashmë i jep një loj një lëmë në dimarje autonome gjithë do prokurori, por që në vetë vete, një që si institucionin me ndërë se duhet këtë qëndrimet njëjtat për politikanë. Pra, nuk të mund të këtë qëndrimet ndryshme për një deputet dhe një zvecë këmë njësë ndryshme nga i që kanë dojë në vetë Berisha. Pra, vetëm të qëndrimet e disa prokurorët, por nuk diskutoj që nuk ka fri të dërë, por linja ime përse për këtë prokurisë pësatshme është qëndrimet absolutisht në mështetit të plot, absolutisht është shupoj duke qenë se edhe gjithë perceptimi që është dhe të demokratit, në të drejtë është një perceptim shumë pozitiv që përgatitet, pavarësisht se për mua duhet ngrihet steka dhe mënyrë se si zgjatën se gjëra, apo pavarësisht se kam akoma dhe ato pikpyetjet e mia që pse goditen vetëm drejtues të vegjël ose heroet e ta peshqit e vegjël të tjerë dhe nuk goditen kur janë flagrante shkeles dhe nga drejtuesit. Në gjithë ata, duke që se timet s'kam baruar për të verë penale, shpesojnë shumë dhe gjithoj shumë që të ketë dhe ditë të nivellit qarë. Ideja tjetër përstaj, pa tjetër që kam qëndrime të tash, ajo të duke qenë se të komisionet, për duke qenë të edhe juris, për të komisionet të imunitetet, ka pas dy standartë në ndryshme për zëmë dhe në lishë që kjo institucion për atë që ka pritet nga kjo institucion dhe për atë që ka përfajson kjo institucion edhe pritëshmeri të janë tjerës akonshme, më mendoj që duhet tjetë të partën në nivellit lartë duhet tjetë një loj vije të njej qëndrimesh, një loj vije të drejt dhe edhe që fa ndodhë në njërë në timit, në njërë në qëndrimit, pra në ndryshë ndodhë dhe për zonë e mërë, në ndryshë zonë dërishë të pakët marën të dy rasët e fundit. Për pjesën tjetër përstaj, qeverisë teknike dhëtë nga të shemë e Macedonisë, kur ata që kanë kërë në... Por nuk ka krasim, sepse Macedonia e ka ndryshë. Pikërish, pra, ideja... Të përfshirë, po. Ideja... Funksionon ndryshë, pra. E ka të përcaktuar më parë. Nuk e ka të kërkuar në këtë mënyrë. E ka të përcaktuar në kështë tut. Pa tjetër, gjithmonë parazirëve të vendosë në qeveri teknike në fillë në mënyrë që mos tjetë abuzime, pikërish të nuk është produksion, nuk dhe qërë produksit të opozitës, se sa dhe qërë për ato qka realisht ndodhën me opozitën, ose gjithë ato që opozitët kanë rritë tazër dhe ju i keni tashme dosë rabër që të përkarë të tjene rabër, dosë të papun të hapër në bivën e zjedit, për i vetëm të për konceptimi gjithë, po të shikoj se që fa ndodhë, Zoti Korreshi, më lejonit ju bëj një pyetje pak më të drejt për drejt për të qënë dhe më të qartë për teleshikuesit. Në 2017-ën, Çadra u finalizua me marveshjen e 17 maj dhe ne të gjithë e dim këtë. Dhe kjo marveshje u shoqërua me një qeveri teknike që për hirë të së vërtetës nuk dha asnjë lloj rezultati. Kjo është e vërtet, unë e besoj... Çfarë do të ndryshoj tani? Ja ta të mund, unë jam plëtsisht dhe akord në të shkatuar, nuk përbërë zgjerë e qeveri teknike. Unë do dojë në qeveri teknike të tjilë për që për 3 muaj të bësë i dojtën në funksionit, por një qeveri teknike që është totalisht në vërësit të zgjedhjeve, pra të mos vjedhje zgjedhjeve të njësë organizimit për aparatura shtetërore, edhe dëmë fungët e prerave që në kam, si shprejë, dëmë fungët e prerave vjenë shëtëbim të zgjedhjeve të të bashkisë, këtë një qëndrim të ndryshë, pra perceptime është që aparatës të tërorë
çfarë përveçson nafta, makinerijë, personat e tjerë, mos të ndjenë trusinë e pushtetit. Pra, dhe ata ministra që janë të jenë gardian të drejtësisë përse përket në një zhvillimit të zgjedhjeve, dhe jo të jenë atje pra të marrojnë punë për vete këto 3 muaj që bëhen aty. Pra, duhet me e thjeshtu gjënë. Në qëmë se e shikojnë të ta ministra dhe tjenë vërsi prapë një ministrë që është Sëdirama, që i përkët të rejtë të motët se do të ministrë, nuk jam për atë lojë qeveria, unë jam për qeveria pa tjetë që të shkuj për para përse për tjetë gjitha për atë shtetëror, por në rol kërësor, gardianin e zjeve. Sepse vetëm të kemi tënë që... Do doja që regjia të më fuste në lidhje edhe zotin Nesturi, të ishim të tre në ekran me qëllim që ta kthejmë në bashkë bisedim, se ndoshta mund të ketë edhe përplasje idesh. Jo, nuk e shikoj shumë të ndryshëm, por nuk e shikoj si frikë të opozitës. Por realisht, unë e shikoj si... Tashme nuk është më frikë, ajo është asë perceptime e opozitës, ajo është atë janë këtyrë në reale, në parë 2-3 parë zhjetët e fundit, kur aparaturës shtetërore, njësit administrative, gjitha to që ka janë dhënë totalisht në shërbim të pushtetit, dhe logaritë ato formularët, ju një mani mend formularët bësh, ju një mani mend që a bërët me mësusit, ju një mani mend që a bërët me gjithë, qovë dhe të mjëksia, po policët që udroëshin maturës 4, dinin nga përjet meshme në gjire, pra po flasim për një aparat qëtetror që nuk gjemë në demokrat në asiloj vendi, dhe ju e dini të një, sepse kemi shoke mish të gjithë në përbashki, në për pushtetë qëndror, e vendor me eksit duesh që nuk gjemë në demokrat, por vetëm socialistë bindu dhe gjithë në tesën parti socialiste. Pra, të kjo e kam që duhet një qeveri teknike, e fokusuar që të teoricien për të vijuar, po të tjetë dorës dytë përse përket pjesë shtetërore cilë nuk në ndërpresë, së më të marrë pushime shtetit 3 muaj, por nga nga tjetër gardian i një administrate që mos të presionin e pushtetit, sepse unë pavarësin se ata gjatë gjithë kohës janë të vinuar ose të presegutuar, për të votuar pushtetin, por besojmë ka dhe nga ta së listë pak nalë që me zi presës të votojnë kune. Êshtë kjo një tezë që përqafohet nga demokratët, sepse besoj ju të gjithë jeni të vetë dishëm, dhe e dini për qëfar dollën demokratët djenë në protest, do doja të përfshije dhe zoti Nesturi. Pra, ati militantit që ka dalë dje, ati mbështetësit të partiz demokratike, i intereson qeveria teknike? Absolutisht që po. Shko, qeveria teknike, zëtë me sturit, doshtë të kjo, dhe dalë me një mua, është dhe një shpred, në momente që bje qeveria teknike, është një loj nga kese pozitive që jep strukturave, që diçka ka ndryshuar, për diçka është kjo. Një loj dërzimi që merë dhe qeveria ndaj kërkesave të opozitës që nuk ndodhë shpesh, si që ishte presionin që ndodhë 2017 dhe po e ishte një fregatur për mendimin tim u zgjohë, si këti, se si u perceptua dhe se si u zhvillua, por në mendimin tim ajo qeveri ka qenë totalisht e pa lidhje dhe nuk ka pas dhe nuk ka zhvillur ata për të cilin e misë, unë flasë për një qeveri të kje nga kërë ministri dhe të gjithë ministri të gjithë kabinetit qeveritarë, ku të mos ketë lidhje dhe thash dhe njërë që të marrone punë për vete këto 3 muaj dhe për të kaloj në i fond për vete gjatë 3 mujoshit, por të fokusohet te kërruajtja e dignitetit shtetëror, përse përket 3 mujoshit vazhdoj ato reforme që janë njësur, teknicien, por nga anë atjetët të ruajat dhe status quo që dhe frikën që aparatit shtetëror mos dënohet nga pushtetit. Zotin Nesturi? Shiko, Zotin Koreshi bën kritikat e vetë dhe kjo është pozitive për mua, pra që përënda opozitës, realisht ka zëra ndryshe, pa. Jo, ka gjëre për të përmirësuar. Dhe kjo përbënë dhe thelbin e pyetjes tjetër. Dhe pëtonë, farë ndodhë pasaj proteste? Se mirë dhe akordu për. Kjo është një pikë tese për të reguluar problematiket e përëndshme që ka opozita, apo është tjesh një temi restaurim i asaj që ka qënë, me që u morë gula, dhe që gjithë problematiket anë një është vetëm ke zgjedhjet dhe si do të menagjohen zgjedhjet për të patur. Pra, qovë dhe qeveria teknike për asikohet si një mënyrë për të menagju zgjedhjet, a zhjumë të e për. Dërko, unë them që problematikat e përëndshme të pëtës dhe që janë më thilpsoret
janë pikërisht fakti sepse zgjedhjet e fundit kanë treguar që opozita ka një grop elektorale, ka një mangësi votash cilat i kanë ikur. Prandaj kush është rruga dhe strategjia dhe mënyra që kjo grop elektorale të mbushet, që votuesit i rikthehet opozitës, sepse minimalisht i kanë ikur një 250.000 dhe ka fasha të ndryshme të elektoratit, të cilët nuk është se fakti që u mor vula e bën detyrimisht të shkojë sërish tek Berisha, sepse për të nuk përfaqëson më asgjë të re, nuk ka ndonjë temë në besim se Berisha është e vetmi alternativë dhe që mund të rregullojë situatën, madje përkundërisht, Berishën e shef si pjesë problemit. A ka ndryshim për më tutje? U mendoj se, pavarësisht se nuk deklarohet, mendoj se ka. Dhe nëse shikojmë dhe fjalën e Berishës, është era parë që zoti Berisha nuk flet në vetë parë, por flet si PD. Dhe kjo të tregon që dhe ai duket që po e mendon faktin që duhet hapi krahun. Dhe në realisht e kam thënë diku tjetër, Berisha me protest ka ardhë në krye të PD-s, dhe me protest do të mbylli kapitullin e ti përënda Partisë Demokratike. Që që unë presë të ke zhvillimet ndryshmet, tu dhe jemi me zotin Koreqi dhe me tjerë,